Lerin Bexheti nuk meriton votën e shqiptarëve të Sarajit dhe shqiptarët të Sarajit nuk guxojnë që ta amnestojnë me votë Lerin Bexhetin. Shqiptarët e Sarajit duhet ta dënojnë Lerin Bexhetin më 15 tetor dhe unë e shoh nga kjo prezencë sonte këtu dhe nga takimet tjera që ai njeri do t'i përkast kaluarës dhe Sarajin e pret një periudhë ndritur me nkrye e kremin mikun tonë.